Faleminderit të nderuar kryetare, të nderuar kolegë, të nderuar qytetar. Në fakt, në këndvështrimin e jashtëm të këtij projekt ligji, po themi për marrjen e huas prej vlerës 40 milion euro për hidrocentralin e Fierzës, në pamje të jashtme nuk ka asgjë të gabuar, sepse në fund fundit prej vitesh hidrocentrali Fierzës është diskutuar në rikonstruksion dhe në mirëmbajtjen e digave të tij, por jo vetëm të atij, por të gjithë kaskadën e Drinit. Por ajo që të bëm për shtypje është që për hir të gjithë angazhimeve që kemi të bëjmë, kriza e energjisë elektrike në Shqipëri kanë qënë, janë dhe do t'jenë edhe për shkak të disa procedurave që ne kemi ndjekur. Diku të papërgjegjshmërisë të menaxhimit, diku për shkak të problemeve të hidrikeve, pra të mos rënjes së shiut e kështu me radhë. Në fakt, ky projekt ligj është i rëndësishëm, por përpara se të shkojmë në miratimin e këtij projekt ligji, do doja që të bësh një analizë thjesht e krizës energjetike për cilën ne kemi kaluar. Të gjithë e dimë që një vit më parë energjia elektrike u shit me 1/3 e çmimit. A ka përgjegjës për këtë? A ka hetuar organet e drejtësisë sepse është shitur energjia elektrike me 1/3 e çmimit? Dhe disa muaj më vonë Shqipëria blen energji elektrike 3 herë më shtrenjtë se energjia elektrike që ka shitur. A është dëm ekonomik ky që ka dëmtuar jashtëzakonisht shumë sistemin tonë? Po patjetër që është, sepse sot ne kemi një bazen të Fierzës i cili është i degraduar dhe është shumë e vështirë të rimarrë veten e tij. Megjithatë, është shumë e kollajshme për të folur, por mjafton të lexosh raportin që u kalua në pikën pak më përpara dhe do të shikosh që mos funksionimi i bordit të regjimeve, nxjerrja jashtë funksionit të tij, do të thotë që vendimet politike, kryeministër, ministër, drejtor, janë ata të cilët kanë shkaktuar këtë krizë energjetike që ne kemi sot. Asnjëri nga ne nuk e di sot se sa është borxhi ose huat e marra për OSHE-n, Keshin, Ministrinë e Energjetikës, për hidrocentralet, dhe asnjëri nga ne nuk ka asnjë të dhënë se ç'do të ndodhi me çmimin e energjisë elektrike. Zonja ministre për rinin e përgëzoi që mban takimet me të rinë dhe takohet shumë me ta, bisedon me ta dhe vërtet ata janë shumë të interesuar, sepse mos harojmë që familjarët sot paguajnë trefishin e çmimit të energjisë elektrike, edhe pse nuk është rritur akoma çmimi i energjisë elektrike, dhe ata që e ndjejnë më shumë sepse janë familjarët ata, prindrit e tyre të cilët e diskutojnë. Por do të ishte shumë mirë që ministria e rinisë, në bashkëpunim me djalin Alvi, që përmendi pak më përpara, të bëjë një iniciativë dhe ne jemi të gatshëm ta përkrajmë për prodhimin e energjisë elektrike në mënyrë alternative, siç janë panelet solare, të cilat ne akoma nuk e kemi një ligj dhe akoma investitorëve, qofshin ta të huaj apo të brendshëm, nuk ju jepet e drejta për ndërtimin e paneleve fotovoltaik. Apo anasjelltas, akoma nuk e kemi krijuar shansin që edhe kur investimet bëhen në mënyrë individuale, të kemi, siç e ka dhe gjithë vendet e tjera të Bashkimit Evropian, që ju matet energjia elektrike vjeçare për atë që prodhojnë dhe për atë që konsumojnë. Në fakt, ne kemi dhe një problem tjetër shumë të madh, që ne në sistemin e energjisë elektrike nuk kemi më profesionistë, po kemi militant partije. Nuk janë të këqinjë militantë të partisë, janë shumë të mirë, por do të ishe shumë mirë që militantët e partisë mos jenë pa shkollë, por të jenë të paktën të diplomuar për fakultetin e inxhinierisë elektrike apo të njohin prodhimin e energjisë elektrike. Pastaj vim ke zemra Hakilit. Ne kemi inceneratorët. Ju dini shumë mirë që ne kemi 3 inceneratorë të Elbasanit, të Fierit dhe të Tiranës që duhet ishin ndërtuar dhe 3 djeksa. Pra deri sot qeveria shqiptare ka dhe 100 milion euro për prodhim energjie nga djegja e plerave. Dhe nuk është prodhuar asgjë. A është kjo një këmban për spakun për ta rikthyer të paktën aty ku duhet vëmendjen për sa i përket çështjes së inceneratorëve? Inceneratori i Tiranës ka 3 djegsa të cilët duhet të ishin futur në punë. Dytë parët po njerë. Dhe qeveria shqiptare e ka paguar për djeksat në fjalë,
dhe akoma sot nuk janë ndërtuar, jo më të prodhojnë. Qeveria shqiptare ka paguar 26 milion dollar për inceneratorin e Elbasanit. Edhe pse ka kushtuar vetëm 3 milion euro, për sëri inceneratori Elbasanit nuk prodhon asnjë kilovator. Jo më të ecim sipas kontratës në shkruar. Po kështu dhe inceneratorin e Fierit ka paguar 32 milion euro dhe jo më larg po me 2 mars qeveria shqiptare ka bërë pagesën e fundit për inceneratorin e Fierit. Djeksi inceneratorit Fierit, jam e bindur që edhe kryeministri, po edhe zonja ministre dhe administratori i Fierit janë në dijenit të letrës kompanisë italiane për të cilën nuk janë paguar parat e ndërtimit të djeksit në inceneratorin e Fierit. Pra të nderuar koleg, bëjmë shumë mirë që marrim 40 milion euro kredi për Fierzën, por do të ishte shumë mirë që të zbardhnim skemën e inceneratorëve të famshëm. Që për hirs vërtetës, unë kam thënë, vazhdoj ta them, siç e tha Xhevati në filmin e famshëm të Kinostudios Shqipëria sot, atëhershme, njeriu gëlltit një lukë çorp të prishur dhe pastaj vjell gjithë jetën. Dhe inceneratorët faktikisht, po nuk e çua deri në fund, do t'ju bëjnë të vilni gjithë jetën. Jo vetëm Ministria e Energjetikës, që vazhdon të paguan faturat e inceneratorëve, jo vetëm Ministria e Bujqësisë, që me fondet e AZBR-s dhe të IPARD-it, të taksa paguzve europian dhe taksa paguzve shqiptar, paguan inceneratorët, me sera domatesh mbi inceneratorin e Tiranës, nuk vendosen filtrat për landfillin e Tiranës të cilët helmojnë ujrat e Erzenit dhe Ministria e Mjedisit do të bënte punën më të mirë për të investiguar dhe për të ngritur strukturën e saj, jo duke gjobitur në mënyrë të padrejtë bizneset, por duke gjobitur kriminalët, grupi restrukturuar kriminal të lidhur drejt për drejti me qeverin, ku parat e taksa paguzës shqiptar kanë shërbyer për blerjen e votës. Dhe për të kthyer edhe një herë ke ministri arinisht zonja Buzaqi, më falë për bjevri, po duhet kuptosh një gjë e nderuar, që një iri sot të kandidoj për deputet në bazë të sondazheve dhe të gjithë kërkimeve shkencore të shoqatave që janë të lidhura me qeverinë, një partije politike i kushton 100 euro një vot, me reklama televizive, me karburant, me banera, me çdo gjë. Në qoftë se një iri duhet bëhet deputet sot të nderuar, i duhen 1 milion euro për të hyrë në parlament. Dhe një iri shqiptar sot nuk ka as 200 euro në xhep, por i hypin kamionave për të qënë rojtar në shpijat e barit në Angli dhe në Spanjë, ose vajzat shqiptare për të bërë eskorta të kriminelve të drogës Shqipëri. Faleminderit.